Është fillimi muajit shkurt dhe në disa shkolla të kryeqytetit ngroja mungon. Edhe pse furnizimi me lënd djegëse në institucionet arsimore të pajisura me kaldaj është kryer nga Bashkia e Tiranës, sistemi qendror i ngrojes nuk është ndezur rregullisht. Nxënësit thonë se ngroja bëhet me orare të reduktuara. Në shkollë është ngrohtë? Ja, kemi shumë ftohtë. Si bëni mësimin me xhupa? Jo, ca i bëjmë me xhupa, ca pa xhupa. Nuk ka ngrohje në klasë. Në klasë jo, po. Në korridore janë ka kalorifera, por në klasë është çik si ftohtë. Do të rrimë të tërë me xhupa. Në pushime vetëm orëve, del e tërë disa ata që do të rri grot, shkojnë te kalorifera dhe rri ulet aty sipër. Ça ju thon niprit mbesat e është ftohtë në shkollë apo jo? Asnjë gjë nuk i pyesin fare se e dim që s'ka. Tani që po bën kaq shumë ftohtë, duhesh e pak. Të pak të një, dy orë, ti mbyllin. Ti jeni pak fëmijët, pak të ngrohtë. Por nuk mungojnë dhe ato shkolla ku kaldaja ndizet rregullisht çdo mëngjes. Drejtori i shkollës nëntëvjeçare Halit Çoka në Bathore sqaron se furnizimi me lënd djegëse pelet është bërë nga bashkia që në muajin nëntor dhe në ditët e ftohta kaldaja është ndezur çdo ditë. Furnizimi i fundit ka ardhur me datë 30 dhe aktualisht sot kemi gjendje rreth 4 ton pelet për ngrohjen. Sipas një plani të përcaktuar mbi bazën e numrit të thazëve apo të kilogramit që hidhen çdo ditë për ngrohjen qendrore, rezulton që deri nga data 10 mars aktualisht realizohet ngroja normale në shkollë. Që në mëngjes edhe korridoret kanë ngroje, edhe klasat kanë ngroje dhe gjithçka është në kushte normale. Personi përgjegjës që merret me ndezjen e kaldajës është roja e institucionit shkollor, i cili na tregon për sasinë e lëndës që digjet çdo ditë dhe për oraret e përdorimit të saj. Në orën 7 deri në orën 10, 10-12 thasi fusim, në më rreth 150 kg pilet, dhe pastaj për 3 orë, 4 orë, ndizet ajo, dhe pastaj vazhdem prapë për qesin tjetë. Ku bëni mësim, si është shkolla, ftohtë apo ngrohtë? Ngrohtë. I ishni xhupat? Po. Është ngrohtë dhe jam shumë e lumtur, sepse ka fëmijë që nuk e kanë këtë mundësi që të ngrohen në shkollat e tyre. Është ngrohtë shkolla e vajzave? Po, është shumë mirë. Xhupin e heq kur bën mësim? Patjetër, patjetër, se edhe kur del faqet ngrohta të kruqe, shumë mirë është. Një pjesë e institucioneve shkollore i ndezin kaldajat rregullisht, të tjerët me orare të reduktuara dhe nuk mungojnë dhe ato shkolla që përdorin rezistenca apo kalorifer për ngrojen e ambientit të klasës.